Kryetari i Komisionit Parlamentar për Tregti të Jashtme dhe Dogan të Bosnjë-Hercegovinës, Shemsudin Mehmedovic, gjatë vizitës në Kosovë takua me nën kryetarin e kuvendit të Kosovës, Gjavit Haliti. Bosna dhe Hercegovina akoma nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, që është më keq, ne kemi një sistem vizash në mes të dy vendeve tona, dhe biseduam për mundësinë e heqjes së këtyre vizave, ose mundësinë e udhëtimit për afërsisht, siç udhëtohet në vendet e tjera për rreth Kosovës me letër njoftime. Mehmedovic e përgëzoi Kosovën në 8 vjetorin e pavarësisë, shpjegoi me këtë rast sepse Bosnjë-Hercegovina nuk mund të njohë pavarësinë e Kosovës. Svi politički predstavnici srpskog naroda u Bosni i Hercegovini prate politiku. Të gjithë përfaqësuesit politik të popullit serb në Bosnjë-Hercegovinë ndjekin politikën e Serbisë dhe atëherë kur të jap pëlqimin Serbia për njohjet Kosovës, edhe ata do ta bëjnë këtë. Sa i përket dy popujve të tjerë konstituiv të Bosnjë-Hercegovinës, ata për herë kanë qenë për njohjet të shtetit të Kosovës. Ishte ky delegacioni i pari parlamentit të Bosnjës dhe Hercegovinës që ishte për vizitë zyrtare në kuvendin e Kosovës pas shpalljes së pavarësisë.